Rritja e çmimit të naftës ka sjellë prej disa ditësh reduktimin e thuajse të gjitha shërbimeve interurbane në Berat. Në të vetmin terminal të qytetit, autobusët e linjave të Tiranës, Durrësit, Vlorës, Kuçovës e të tjerë rrinë në radhë për pasagjerë, por shumica e tyre nuk nisen në destinacion pasi janë bosh. Kjo situatë e rënduar i ka detyruar shoferët të reduktojnë numrin e mjeteve. Kështu, numri i autobusëve të linjës Berat-Tiranë është ulur me 30%, ndërsa ai i linjës Berat-Kuçovë me 40%. Të njëjtin fat kanë pasur edhe automjetet që transportojnë udhëtar drejt fshatrave. Me këtë naftë që ka vatur tani, ajo do të ketë 1000 lekë për makinë. Një makinë do të 80.000 lekë atë 40 litra naftë. Tani ku vinë ta njerëz, me çfarë do vinë? Me gjysmë ore sa jemi në stacion. Prandaj, mundësia shteti të na ndihmojë. Siç janë rregullat, ne nuk kërkojmë gjë mbi rregullat, duam që vetëm të na zbatojnë rregullat. Është operimi i veturave pirate me targa të bardha që operojnë linjën Berat-Tiranë pas një lloj licence, pas një lloj tatimi të paguar. Falimentimit. Se posaçerët sa vjen edhe paksohen, nuk ka. Çmimi i naftës plus taksa gjitha bashkë jemi drejt falimentimit. Sipas tyre ata po penalizohen edhe nga linjat e Skraparit dhe Poliçanit që shkojnë në Tiranë dhe Durrës, pasi ato nuk duhet të ndalojnë në asnjë pikë në qytet, por duhet të kalojnë vetëm tranzit. Linja Poliçanit dhe Skraparit në drejtim Tiranës Në viqin dhe Sambera. që krijojnë stacionin Berat, e cila është e palejueshme, se ata këtu duhet të kalojnë tranzit. Kemi falimentuar fare, ne po i mbajmë vetëm për shërbimet e shoferët, bilet se kemi lëvizur fare, siç e kemi pasur. Tani nuk e di shteti, nuk merr masa as për taksit e vogla, të pa licencuar. Janë të tëra, janë po themu, ne vemi Kuçovë, ai vjen në Tirana, vim bosh, ai ndalon sipas shefit. Shoqëritë e transportit të udhëtarëve të çdo linje interurbane i kërkojnë autoriteteve të marrin masa për rimbursimin e naftës dhe njëkohësisht i kërkojnë bashkisë të ndëshkojë sipas ligjit linjat që operojnë në mënyrë jo të rregullt.